Përshëndetje miq të Klan Kosovës, jeni me Infomagazin, unë jam Naile Dema dhe do t'jem me ju për 2 javë, aq sa një koshiri juaj i përhershëm, Kushtrim Sadiku, do të mungoj në këtë emision. Sot, ndër të tjera do të mund të ndeshni. Besimtarët muslimanë në gjithë botën po e festojnë Kurban Bajramin. Në Kosovë ceremonia kryesore është mbajtur në xhaminë e madhe në Prishtinë, ndërkaq në Haxh besimtarët e kanë kryer aktin e hedhjes së gurve. Shkupi është goditur edhe sot nga një tërmet, fuqia e tij regjistroi 2.3 shkallë të rriterit, kryeqendra e Maqedonisë nga tërmete shumë të fuqishme se ky u godit edhe dje, ku pati persona të lënduar të tjerë, ndërkohë e kaluan natën në qiell të hapur. Ministri i punëve të jashtme të Kosovës Enver Hoxha është takuar sot me përfaqësuesen për politikë të jashtme dhe siguri e Bashkimit Evropian Federica Mogherinin. Me të bisedoi për zhvillimet më të fundit politikën Kosovë dhe çështje tjera, të cilat i mësojmë pas pak. E fillojmë këtë edicion me festën e Kurban Bajramit. Në fakt, një pjesë goxha të madhe të edicionit të sotëm të Infomagazinës ja kemi kushtuar pikërisht Kurban Bajramit. Dhe për fillim do të shohim se si nisi gjithçka, si filloi ceremonia, si u bë ceremonia në Prishtinë, më pastaj për të vazhduar në vendet të tjera. Do të shohim fillimisht ligjëratën e imamit të xhamisë së madhe këtu në Prishtinë, ku është zhvilluar pjesa kryesore e faljes së Kurban Bajramit. Brenda është mbushur plot. E shumë veta tashmë kanë zënë vend edhe jashtë xhamisë. Gjithë këta besimtar janë mbledhur të hënën, qysh para mëngjesit, për të falur namazin e Kurban Bajramit. Këtu në xhaminë e madhe të Prishtinës, lutjet fillojnë me ilahi e me ligjëratën e imamit të xhamisë. E më pas të gjithë, si brenda, ashtu edhe në oborrin e mbushur, lidhen në namaz. Kur përfundon edhe kjo pjesë, është kryeimami i vendit Xhabir Bajgora që mban hutbën festive. Ky e rikujton rëndësinë e kësaj dite për besimtarët musliman gjithandej botës. Çdo festë përmban në vete një mesazh e porositë të thellë. Por festa e Kurban Bajramit është një festë shumë e veçantë, sepse mesazhet dhe porositë e saj përçohen jo vetëm nëpërmjet fjalëve, por edhe nëpërmjet zemrave dhe veprave të mira. Mirë po, festa si kjo nuk bën të kalojnë pa lutjet e porosit për paqe. Sot bota ende pohuan nga konfliktet e armatosura që po sjellin vdekje e padrejtësi, po sjellin tmerr e dhunë, po sjellin varfëri e dëbim të popullatës nga trojet e tyre. Prandaj, të lutemi në këtë ditë të bekuar, që në botë të krijohen kushtet e premisa për të ushuar konfliktet, të lutemi që të mbizotrojë arsyeja për të parandaluar gjakderdhjet e reja. Pas gjithë këtyre udhëzimeve e faljes së Bajramit, besimtarët nisin urimet ndërmjet vete. Dhe këto largohen nga xhamia për të mësyer familjet dhe të afërmit. Namazi i Kurban Bajramit u fal edhe në xhaminë e re në Fushë Kosovë, besimtar të shumë të panë këto derisa imami i xhamisë Sad Kelmendi ligjëroi rreth rëndësisë së kësaj feste. Ai tha se kjo ditë shënohet për 2 arsye: asaj të shkuarjes në Haxh nga haxhinjt dhe therrjes së Kurbanit. Derisa ka treguar që Kurban lejohen të therren kafshët siç janë devet, lopët, delet e dhit, me kusht që këto të jenë të shëndosha dhe ta plotësojnë kushtin e moshës së tyre. Ai gjithashtu tha se Bajrami është koha kur duhet të tregojmë dashuri të veçantë ndaj prindërve, fëmijëve, farefisit dhe miqve. Qindra qytetare falën namazin e Kurban Bajramit edhe në Bajrakli xhamia në qytetin e Pejës. Imami i kësaj xhamie, një herë është edhe kryetar i Këshillit të Bashkisë Islame në Pejë, Musle Arifaj, ndër të tjera tha se ai beson që feja e tij është më e mira
por fetë tjera nuk janë më të këqija dhe se nuk duhet të lihet një pakicë e cila nuk i zbaton rregullat e Islamit që ta përfaqësojnë atë. Mesazhi tjetër i tij kishte që të bënte me prerjen e kurbanit, duke thënë që mishi i tij duhet të shpërndahet në 3 pjesë, ku në njërin bëjnë pjesë fëmijët, shokët e misht, e që nuk bën të ketë dallime fetare apo etnike. Edhe në xhaminë e madhe të Gjilanit është bërë falja e namazit të Kurban Bajramit, ku kanë marrë pjesë shumë qytetarë të kësaj komune. Imami i xhamisë Sulejman Osmani në hutben e mbajtur ka porositur që në këtë ditë të bekuar të bashkohen të gjitha zemrat e muslimanëve dhe të ndihmojnë njëri tjetrin. Qytetarët i ka uruar edhe kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, i cili i shoqëruar nga bashkëpunëtorët e ka vizituar sot Bashkësinë Islame në Gjilan, e ku është pritur nga kryetari Naim Aliu. Ndërkohë, qytetarët e Vushtrisë për herë të dytë kanë organizuar faljen e namazit të Bajramit në qendër të qytetit, saktësisht në sheshin Adem Jashari. Kjo pas vlerësimit se xhamit aktuale kanë rezultuar të pamjaftueshme për t'i pranuar të gjithë besimtarët në këtë namaz. Festa natyrisht që nuk ka munguar as në Bashkësinë Islame të Kosovës, bila aty që nga mëngjesi ka pasur mjaft shumë vizitor. Për t'i uruar krerët e bikut kanë shkuar lider shtetëror, nga aty kanë dhënë porositë e tyre, natyrisht për paqë, tolerancë e solidaritet me njëri tjetrin. Ndjekim kronikën e përgatitur nga Bashkësia Islame e Kosovës. Mirësi, paqe, solidaritet e dashuri uruan krerët e shtetit për të gjithë qytetarët me rastin e festës së Bajramit. E këto porosi i bën kur shkuan në vizitë në selinë e Bashkisë Islame. Këtu në mungesë të muftiut Naim Tërnava që gjendet në Haxh, mysafirët po i pret zëvendësi i tij Reshat Mexhidi. Ndër të parët musafir erdhi edhe kryeministri Isa Mustafa. Unë jam i lumtur që çdo Bajram po kremtojmë në një gjendje më të mirë, edhe shpirtërore, edhe ekonomike, dhe dëshiroj që të punojmë bashkarisht në mënyrë që njerëzit të ndihen mirë dhe që bashkarisht i çojmë këto procese përpara. Edhe kryekuvendari Kadri Veseli i erdhi për urime dhe nga këto i uroi qytetarët, duke e quajtur këtë ditë të bashkimit dhe se njerëzit duhet të ndihmojnë çdo ditë njëri tjetrin. Për hajër Bajrami, edhe ju të nderuar media, ma shumë paqe, dashuri mes veti, mirësi. Shpresoj se nuk duhet ta kujtojmë njëri tjetrin dhe sakrificën vetëm në ditë veçanta siç është kjo ditë e Bajramit, por ta kujtojmë dhe ta ndihmojmë njëri tjetrin çdo ditë. Të drejtuesit e komunitetit islam urime sollën edhe liderët e lëvizjes vetëvendosje, Visar Ymeri me vartësit e tij politik. Kjo ditë e reflekton një porosi të rëndësishme se si gatishmëria për sakrificë dhe solidaritetin njerëzor janë rruga e vetme përpara drejt një shoqërie të drejtë të barabartë, e cila natyrisht është shoqëri që garanton paqe dhe prosperitet. E për urime doli edhe kreuja AK-s Ramosh Haradinaj. Me fat Bajramin, Kurban Bajramin, kjo festë e jona e ka një porosi të mirë, porosia është me qenë afër njëri tjetrit, pra solidaritetin, sakrificën. Populli janë ka kultivuar sakrificën në tana kohënat, edhe në këtë kohë duhet të jemi afër njëri tjetrit, pa urime e ngzim për familjet juaja. Pas këtyre pritjeve, zëvendës Muftiu Mexhidi u shpreh i kënaqur për vizitat, por edhe me numrin e besimtarëve që u pa në faljen e namazit të Bajramit. Xhamit kanë qenë të mbushura me njerëz, me frekuentues xhamatlin të rregullt, qetësia ka qenë në nivelit jashtëzakonisht të mirë dhe të qetë, gjë që jemi falendërues edhe si institucioni i Bashkisë Islame ndaj kësaj mirësie që Perëndia na ka dhëruar me këtë. Dhe natyrisht mbi të gjitha lejoni që të shprehej edhe urimet e përzemërta edhe në emër të muftijut të Kosovës Naim Efendi Tërnava dhe në emër të institucionet të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës. Në selinë e Bashkisë Islame pati edhe mysafir të tjerë. Rituale e lutje të ndryshme ka pasur gjithandej në përbot, natyrisht për nder të Kurban Bajramit. Diku u bë thirrje për solidaritet, e në disa vende u lutën që bota të jetë e lirë nga terrorizmi. Më shumë detaje mësojmë nga kronika që do ta shohim vazhdim. Me sy nuk e shohin, por besojnë se po e godasin me gur.
Kështu mira besimtar musliman po e kryen këtë ritual që shënon fillimin e festimeve të Kurban Bajramit. Ata po hedhin guralec nga të 3 anët e jamarat të Minas, në shenjë dëbimit të djallit. Ky është një nga ritualet më kryesore të haxhit, por edhe që paralajmëron fundin e ceremonisë së përvjetshme të këtij kushti, që është një nga të 5 të Islamit. Si vjetë, si pas autoriteteve në Arabinë Saudite, pjesë e haxhit kanë qenë 1.885.000 veta, shumica prej tyre jo arab. Edhe siguria këtë vit ka qenë në nivel të lartë, duke mos lënë hapësirë që haxhin të shtyhen mes vete. E në Indonezi, festa e Bajramit ka nisur me lutjet që bota të jetë e lirë nga terrorizmi. Pas faljes së namazit të Bajramit, atje filluan që të sakrifikohen kurbanët. Tradit kjo që ka mbet prej kur profeti Ibrahimi për nder të Zotit deshti ta therte të birin Ismailin. Edhe palestinezët mësyn herët xhamin Al-Aqsa në Jerusalem. Në mesin e tyre u pa dhe presidenti Mahmud Abbas, i cili më pas vendosi kuror lulësh te varri ish liderit palestinez Yasser Arafat. Shpresojmë që ky vit të jetë i mirë dhe të japim fund problemeve në Palestinë, duke shpall pavarësinë dhe të arrijmë këmbim shtetin duke u bazuar në kufetin 1967-s, me Jeruzalemin lindor si kryeqytet dhe të zgjidhim edhe çështjet me Izraelin. Në xhami u pa edhe dikush që nga shumë kush në botë shihet si mëkatar i madh. Presidenti i Sirisë, Bashar al-Assad, e fali Bajramin në qytetin Daraja. E në Irak, besimtarët musliman u kontrolluan 1 për 1, para se të hynin në xhami. Edhe thirrjet nga imamët ishin që të ndalet dhuna. Një prej tyre bëri thirrjet që familjet e zhvendosura të rikthehen në Falluxha dhe Ramadi. Shpresojmë që të zhvendosurit të kthehen në shtëpi për Bajram. Refugjatët po vuajnë shumë. Eksplodimet, kidnapimet dhe vrasjet duhet të ndalen. Vendi ynë është mbushur me akte vandale. E kur përfundoi falja, irakianët shtrin dorën dhe përqafuan njëri tjetrin. Për këtë Kurban Bajram, pjesë e pelegrinazhit në Mekë është edhe muftiu i Kosovës Naim Tërnava, me të cilin do të lidhemi tani direkt nëpërmjet telefonit. Zoti Tërnava, përshëndetje. Përshëndetje. Si shkoi i gjithë rrugtimi juaj? E dim që keni shkuar para disa ditësh për ta kryer këtë shtyllë, pra njërën nga 5 shtyllat kryesore të Islamit, por si ka qenë deri më tani, na përshkruani shkurt, ju lutem. Sparim lejoni që nga Mekja e shejt, nga Xhabeja, nga Mekja e bekuar, që të gjithë besimtarëve të besimit islam në Kosovë dhe brenda trojëve tona etnike shqiptare. Mirë po dhe në mërgatën e larë kudo që të jetojnë, që ata jetojnë që uroj festën e Kurban Bajramit, duke lutur Allahun Xheleshanhu që të gjithë neve të na falë mëshirë, rahmet e shëndet në shtëpia tona. Po edhe haxhinjet nga Kosova me datën 3 shtator, udhëtuan nga Prishtina në drejtim të Xhidës për t'u bashkuar këtij numri kaq të madh të haxhinjve, që edhe si vjet kanë ardhur për të kryer një nga ritualet kyçe të Islamit, pra haxhin. Në numër jemi 860 haxhi, të cilët kemi arritur dhe jemi vendosur këtu në Mekë në një hotel afër xhamarateve. Ditën e 10 për natën në datën 10 në mbrëmje natën kemi udhëtuar për në Arafat. Atje para namazit sabahut kanë arritur të gjithë haxhinjët tanë. Kemi qëndruar tanë ditën, pra ditën e diel, dhe në Arafat të gjithë haxhit tanë të shoqëruar gjithë nga udhëheqësit e tyre duke bërë lutje, duke lutur Zotin për falje mëkatesh, për mëshirë, rahmet, duke lutur Zotin Xheleshanu për tolerancë, mirëqenie të përgjithshme, për të mirën dhe ardhmërinë e sigurt të popullit tonë, mirë po edhe njerëzimit të mbarë, ju drejtuan krijuesit të universit, duke kërkuar nga ai që shoqërisë njerëzore të falë gjithherë besim reciprok në mes tyre dhe t'ju pranoj duat dhe lutjet e tyre. Dhe mas namazit, mas prarimit të diellit, të gjithë haxhit udhëtuan për në Muzdalife, ku aty qëndruan duke mbledhur disa guralec për të kryer edhe ritualin tjetër, hudhjen e guralecëve,
në drejtim të djallit, dhe kështu më pas agimit, ata që të gjithë kanë rritur në hotel dhe mund të them dhe të informoj të gjitha familjet tona atje në Kosovë, të gjithë haxhinit janë mirë, në shëndet janë mirë, dhe që të gjithë i kanë kryer obligimet që kanë pasur për të kryer falë dhe udhëheqësve që janë për kujdes për ta, mirë po falë dhe ekipit të mjekëve, pra mjekëve cilët janë brenda ekipit të udhëheqësve kështu dhe kujdesen për shëndetin e haxhinëve, të cilët kanë ndihmuar që haxhinët pra ata në shëndet të jenë edhe më mirë duke u dhënë edhe ndihmën e kërkuar. Haxhinët tanë sigurisht që sonte do të kryejnë edhe tavafin, edhe sajin, pra do të rrotullohen për rreth Xhabit, do të ecin në mes dy kodrave Safas dhe Merdhes, ku ka ecë edhe haxherja duke kërkuar ujë për birin e tij Ismailin, dhe me këtë do të marrë fund edhe rituali i haxhit, që më pastaj ditën e 4 të Bajramit të udhtojmë në drejtim të Medinës, ku do të qëndrojmë edhe atje deri me datën 23-24 për të vizituar dhe varrin e pejgamberit alayhis salam, për të vizituar disa vende të shenjta në Medinë, dhe në datën 23-24 të gjithë haxhit e Kosovës me ndihmën e të Madhit Zot do të jemi në Kosovë. Ndaj edhe njëherë mund të informoj se çdo gjë ka shkuar në rregull, palë një organizim jashtëzakonisht të mirë të prisve të haxhinëve këtë vit, të cilët me kohë kanë qenë këtu dhe kanë pritur haxhit dhe lutim Zotin Xheleshanu që të shpërblejë me të mirat e tij. Zoti Turnova, të faleminderit shumë për këto informacionin që na dha që të gjithë haxhilerët janë mirë, për shkak se e dim gjithë që vitin e kaluar ka pasur disa probleme gjatë këtij rituali, gjatë kësaj ceremonie, por më intereson ta di, kemi informacione që bashkë me ju ndodhet edhe një 6 vjeçar, një fëmijë 6 vjeç. Është e vërtetë kjo, si është djaloshi që e priti gjithë këtë ceremoni, si u do ka ti? Ja, me neve ka edhe disa, është një vajzë, është një vajzë e vogël, afër 10 vjeçare, është një vajzë e vogël afër 10 vjeçare, cila mund të themi që është edhe haxhikja më e re në mesin e haxhinëve tanë, derisa kemi dhe haxhin më të vjetër afër 90 vjet, që është bashkë me haxhit e tjerë, i cili po i kryen këto rituale fetare. Pra këtu është çështja, kemi shumë të rinj dhe kemi jashtëzakonisht të haxhi, kemi edhe disa të vjetër të shtyrë në moshë, mirë po alhamdulillah pe Zotit të gjithë ja dalin, sigurisht që fuqia e të Madhit Zot është që i shoqëron, bindja është ajo që i motivon që ata të kryejnë edhe këto obligime të cilat i kanë para vete, apo obligimet që i përfshin edhe rituali i haxhit. Po, do thot më i riu që ka 10 vjeç, derisa më i moshuarin 90 vjeç. Të faleminderit shumë Zoti Turnova dhe më lejo, me qenë se nuk e bëra në fillim, që ta uroj tani festën e Kurban Bajramit. Faleminderit, urime dhe juve të gjithë, edhe televizionit tuaj, dhe të gjithë dëgjuesve dhe shikuesve të televizionit tuaj, dhe të gjithë shqiptarëve, musliman kudo që jetojnë dhe veprojnë, dhe muslimanëve pjesëtarëve të tjerë që i përkasin këtij besimin e Kosovës më gjerë. Edhe një urime të gjithë me dhe Zotin na ndihmoj realizimin e të gjitha dëshirave tona që i kemi për atë vend ton, për vendin ton, për mirëqenien e përgjithshme të kombit ton. Mirë, të faleminderit shumë, ndërkohë po e shfrytëzoj rastin tani që të njoftoj shikuesit e Klan Kosovës që një dokumentar të përgatitur nga ekipi Klan Kosovës në vitin 2011, atëherë kur haxhilerët kishin shkuar që të kryenin këtë shtyllën, njërën pra ndër 5 shtyllat më të rëndësishme të Islamit, një dokumentar kushtuar pikërisht këtij rrugtimi deri në Mekë, do të mund që ta ndihni sonte duke filluar nga ora 21 në Klan Kosova. Ndërkohë, si shenjë sakrifice ndaj Zotit, besimtarët sot thirrin kafsh për kurban, por një dele, të paktën për një kohë, duket se i shpëtoi kasapit pasi që është parë duke ikur rrugëve në zonën industriale që ndodhet ndërmjet Prishtinës dhe Fushë Kosovës. I ndjekim pamjet nga ky moment.
Do të vazhdojmë tani me zhvillimet të tjera të ditës së sotme. Ministri i punëve të jashtme i Kosovës, Enver Hoxhaj, ka nisur një vizitë 2 ditore në Bruksel dhe në Strasburg, e ku do të zhvillojë takime me krerët më të lartë të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe Këshillit të Evropës. Takimin e parë, ministri Hoxhaj e ka zhvilluar me përfaqësuesen për politikë të jashtme dhe siguri të BE-s, Federica Mogherinin, me të cilën ka diskutuar për zhvillimet më të fundit politike në Kosovë, sfidat rajonale, liberalizimin e vizave dhe raportet ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ndërkaq sa i përket dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, Mogherini në këtë takim ka theksuar rëndësinë e implementimit të marrëveshjes së arritur, si dhe ka deklaruar që të dyja palët duhet të ndërmarrin hapat relevant pa vonesa të mëtutjeshme. Hoxhaj pritet që të takohet edhe me komisionerët Johannes Hahn dhe Dimitris Avramopoulos, me zëvendësekretarin e përgjithshëm të NATO-s, si dhe me shumë eurodeputat. Një predhë e ardhur nga një drejtim i panjohur ka shqetësuar dje një familje në Prishtinë. Policia raporton se një qytetar ka kërkuar ndihmë pasi që plumbi ka depërtuar përmes dritarës në një dhomë të shtëpisë së tij. Nga ky rast nuk raportohet për persona të lënduar. Ndërkohë, të paktën 3 persona kanë mbetur të lënduar në një aksident që ndodhi sot paradite në fshatin Maxhunaj në magjistralen Prishtinë-Mitrovic. Bëhet fjalë për përplasjen mes 2 makinave të llojit Audi dhe Jetta. Njëri nga të lënduarit ka marrë plagë të rënda. Një tërmet i ri i përcjell me buqitje është regjistruar në Shkopë edhe sot në orën 11:50. Tërmeti është ndjerë në rajonin qendror dhe në periferi dhe raportet tregojnë se ka qenë me fuqi prej 2.3 ball sipas shkallës së Richterit. Epicentra e tërmetit ka qenë në fshatin Haraqin e kjo ndodh pas dridhjeve të djeshme që kishin fuqi prej 5.3 ball të Richterit e që si pasojë la rreth 100 të lënduar. Atje, ndryshe shumë qytetarë kanë kaluar natën në qiell të hapur nga frika e ndonjë tërmeti tjetër. Do të kemi tani pak shkputje për reklamat, por me njëherë pas blokut të marketingut do të vazhdojmë bisedën në studio dhe natyrisht do të flasim për festën e ditës së sotme, pra për Kurban Bajramin. I ftuar është Xhabir Hamiti, studiues i shkencave islame. Jemi kthyer tani në studio dhe jemi pjesën e dytë të emisionit të Infomagazin. Është koha për bisedën në studio. Me mua tashmë është profesori në Fakultetin e Studimeve Islame, Xhabir Hamiti. Zoti Hamiti, mirë se ardhët. Mirë se jeni, faleminderit për ftesën. Më lejoni fillimisht që t'ua uroj festën e Kurban Bajramit. Faleminderit edhe juve dhe gjithë atyre të cilët na ndjekën këto qaste. Shfrytëzoj rastin që t'ju uroj këtë festë të madhe, duke lutur Zotin që në familjet e tyre të ketë mbarësi dhe të mara. Zoti Hamiti, po e fillojmë pikërisht nga emërtimi i festës, Kurban Bajrami. Fjala Kurban është një fjale me prejardhje të vjetër semite, ndryshe Bajram po është fjale huaj, por në përkthyer në gjuhën shqipe është festa e sakrificës, që ka kuptimin, do thotë kur njeriu kryen obligimet e caktuara brenda kohës së caktuar që është haxhi. Thërë edhe një kurban, ose prej një kurban, dhe duke fliuar atë për hir të Zotit, dhe për të ndarë atë pjesë të mishit ose të atij kurbani me njerëz të cilët janë të nevojshëm. Pra, festat përgjithësi fetare, edhe kurbani ka dimensionin vertikal dhe horizontal. Dimensioni vertikal është i lidhjes së njeriut me Zotin, përkushtimi i tij ndaj Zotit, përforcimi i besimit ndaj Zotit, ndërsa aspekti ose dimensioni social ka afërsia mes njerëzve, solidariteti, do të shtrirja e dorës për ata të cilët kanë nevojë, që ata të cilët janë të nevojshëm për ata që kanë, një forme rritja e dashurisë mes njerëzve në përgjithësi pa dallim. Zotin edhe haxhi ka këtë qëllim. Miliona njerëz të ngjyrave të ndryshme, të etnive të ndryshme, mbledhen në një vend caktuar për një kohë caktuar, që flasin gjuhë të ndryshme, që kanë tradita dhe zakone të ndryshme, por të gjithë të bashkuar për një qëllim, përforcimin e besimit në Zot. Kjo është një shenjë
ose një argument i madh se njerëzit të gjithë pa dallim kanë një krijues. Pra aty më së tepërmi shprehet monoteizmi, besimi në Zot. Pra nuk i ndan asgjë. As që thashë dhe merret, pra gjuha, as raca, as etnia, as traditat, as zakonet, pra të gjithë njerëzit të bohen në një vend për të besuar Zotin ose për të shprehur në fakt, për të shprehur dashurinë ndaj Zotit në formë dhe në mënyrë kolektive. Po, dhe Zoti Hamiti, në fakt, gjatë gjithë ditës dhe gjatë gjithë ditëve sa zgjat festa Kurban Bayramit, ne ndëgjojmë jashtëzakonisht shumë fjalën tolerancë dhe solidaritet, por sa në fakt vërtet jemi, jo njerëzit në përgjithësi, po flasim më konkretisht për shqiptarët, për kosovarët. Në përgjithësi, në fakt fetë monoteiste dhe feja islame, në veçanti, me që unë jam i sigurt se flas për fenë islame në këtë rast, qëllimi i saj, qëllimi i shpalljes hyjnore, i mësimeve që dalin nga libri i shenjtë, nga porositë e pejgamberit janë që njeriu ta kuptojë qëllimin e jetës së tij në këtë botë. Pra njeriu duhet ta kuptojë se cili është qëllimi i tij, cili është misioni i tij, cilat janë detyrat e tij, edhe personale, individuale, por edhe familjare dhe shoqërore. Njeriu duhet që gjithsesi ta kuptojë se ardha e tij në këtë botë ka një qëllim, ka një arsye. Prandaj kur njeriu kupton qëllimin dhe arsyen, normalisht që ai nuk del asnjë jashtë binareve njerëzor. Pjesë e njerëzimit, ose njerëzisë në fakt, dhe humanizmit është edhe toleranca dhe respekti i tjetrit. Në momentin që njerëzit e kuptojnë se të gjithë qenia njerëzore ka një gjenezë, ai respekton të tjetrin edhe e toleron tjetrin. Po sa e kanë kuptuar Zoti Hamiti, kështu do duhet të ishte, por si në fakt. Për sa e kanë kuptuar, unë nuk kam ndonjë përqindje të caktuar, ose nuk kam një statistik, por të gjithë duhet të punojmë që ata ta kuptojnë. Do të punojnë edhe ju, do të punojmë edhe ne, do të punojnë edhe institucionet edukative, shkollore, mësimore, që këto janë tash edhe vlerat demokratike, institucionet demokratike të cilat thrasin për respektimin e të gjithë njerëzve, për barazinë e të gjithë njerëzve pa dallim besimi ose etnie. Pra të gjitha këto kanë edhe burimin edhe në fetë qellore. Pra njeriu është njeri. Gjeneza të cilën ne e quajmë në literaturën islame gjeneza ademike, e cila rrjedh nga njeriu i parë Ademi dhe gruaja e parë në sipërfaqen e tokës sipas feve monoteiste, Hava ose Adam and Eva, është ajo e cila i bashkon njerëzit. Sepse të gjithë njerëzit e kanë një gjenezë. Dhe kjo është më rëndësishme që të kuptohet nga gjithë. Në mënyrë që të tolerojnë dhe të respektojnë tjetrin. Por normalisht liria dhe respekti cenohet kur ajo rrezikohet nga të tjerët. Ose për shkak të mosdijes, ose për shkak qëllimeve, tendencave, paragjykimeve e kështu me radhë. Po a punohet mjaftueshëm Zoti Hamiti se na tha që edhe ne edhe ju edhe në fakt gjithë shoqëria duhet punoj në mënyrë që njerëzit ta kenë në mendje solidaritetin, paqen dhe flijimin, ndihmën ndaj njëri tjetrit gjatë gjithë kohës, jo vetëm kur vjen Fitër Bajrami ose festat janë për të përkujtuar, për ndryshe njeriu është i thirrur gjithmonë që të jetë njeri. Gjithmonë të jetë brenda kornizave njerëzore humane. Po, Zoti Hamiti, të lutem para se të vazhdojmë veç mikrofonin, nëse mund ta kthesh lart, për shkak se kam probleme me të ndëgju. Po, në rregull është. Faleminderit. Pra njeriu është i thirrur gjatë gjithë kohës që të jetë brenda kornizave njerëzore, morale, të jetë human gjatë gjithë vitit, gjatë gjithë jetës fakt. Sepse festa është një ditë, 2 ditë, 3 ditë, 5 ditë, dhe jeta e njeriu nuk kufizohet në festa. Pikërisht prandaj pyeta. Dhe shohim që në veçanti gjatë këtyre ditëve të festave, Fitër Bajramit ose Kurban Bajramit, cili do të qoftë, i kushtohet jashtëzakonisht shumë vëmendje veshmbathjes, ushqimit, ta kemi një tryezë sa më të begat, sa më Po, kjo është për të përkujtuar, thashë edhe më herët, zakonisht në ditët e festave, jo vetëm festave fetare, por në çdo festë njerëzit kanë bëjnë një veshje ose një përzgjedhjet e garderobës më specifike, normalisht që edhe rendit në shtëpi rregullojnë kur vinë mysafirët, kur kanë diçka të veçantë, por në veçanti për festat fetare, familjet kudo
përgatisin edhe diçka të veçantë nga ushqimi, përgatisin edhe pastërtinë e shtëpisë, të oborrit e diçka, por gjitha këto janë pjesë të cilat duhet vazhdojnë normalisht. Mirë, po për raste specifike, për raste të veçanta shtohet përkushtimi më i madh. Por kjo nuk do të thotë pra që kjo të jetë e kufizuar as solidariteti, as pastërtia, as njerëzillëku, as humanizmi vetëm në festa. Por festat janë për kujtim kur njeriu në momente të caktuara e rrit ndjenjen e besimit ndaj Zotit dhe solidaritetit. Unë i kam hasë dhe i kam dëgju disa teza të ndryshme se si ka ardhur, si e ka zanafilla në fakt Kurban Bajrami, me qenë se jemi të Kurban Bajrami, po flasim për këtë fest. Na thoni jo si përse? Po, nëse him aspektit historik është kogja historie gjatë kjo, por në pika shumë të shkurtra, që në literaturën fetare shpjegohet se që në momentin e parë kur është kriju Ademi dhe Hava, bitet e tyre janë urdhëruar që të sakrifikojnë kurban, të flijojnë kurban. Mirë, po kjo forma që ne e praktikojmë dhe muslimanët që sot e praktikojnë në botë, rrjedh që nga koha e profetit Ibrahim, që në fetë tjera është i njohur me emrin Abraham, ndryshe edhe themelues i feve monoteiste, i cili në përkushtim ndaj Zotit nga kishte në fakt ishte urdhëruar nga Zoti që për hir të tij të flijojë dhe me të dashurin birin e tij, por që Zoti në momentin e fundit e kishte urdhëruar që mos ta thërë për kurban birin e tij, sepse ju e dini gjatë kulturave të hershme, kulturave romake, kulturave të shoqërive të hershme historike, njerëzit kanë flijuar njerëz për të arritur diçka. Dhe në vend të birit të tij Ismailit, Zoti i çon një kurban që ta thërë në vendet e tij. Dhe kjo jep me nënkuptues se Ibrahimi ishte i gatshëm që për hir të Zotit të flijojë me të dashurin e tij. Kjo jep me kuptu, kjo është aspekt simbolik që tregon se njeriu për hir të Zotit e bën atë të pamundurën. Dhe kjo do të thotë që njerëzit punët e tyre në këtë botë t'i lidhin për hir të Zotit, sepse as gjaku, as mishi nuk arrin të Zoti, por arrin punët e mira, veprat e mira, përkushtimi i mirë. Këto janë rite fetare, rregulla fetare, të cilat njerëzit i kryjnë në kohë caktuara, në vend caktuara, në momente caktuara. Mirë, po njeriu duhet të jetë i lidhur me Zotin gjithherë, dhe çdo vend dhe çdo kohë. Jo vetëm brenda kohës së kurbanit, jo brenda kohës së Ramazanit për shembull, ose festave të tjera, çfarë do qofshin ato të lidhura me besime, por njeriu kërkohet që çdo herë të jetë i përkushtuar ndaj Zotit, çdo punë që e bën të bëj për hir të Zotit. Ta ketë në mendjen e tij dhe në shpirtin e tij dhe në zemrën e tij se kudo që është dhe çfarë do që bën, është mbikëqyrë nga një fuqi absolute me që ajo është Zoti. Na folet për kohën, vendin edhe momentin se kur duhet bëhet thirrja e kurbanit. Në fakt, po e lidhi me vendin tash, kemi parë edhe si vjet, por edhe vitet e kaluara, festat e kaluara që në Prishtinë edhe në gjithë Kosovën, në fakt, kurbanët thirren edhe në vende ku në rrugë, në ambjente të hapura, gjithandej. A ka ndonjë rregull se si duhet bëhet thirrja e kurbanit? Po, unë mendoj se shoqëria duhet krijoj vende të caktuara ku duhet bëhet thirrja e kurbanit, sepse njeriu kur kryen një rit fetar duhet ta kryejë në vend të pastër. Normalisht që është shumë e domosdoshme ajo që vendi të jetë i preferuar, jo në rrugë, jo në formë klandestine, siç po ndodh dhe siç ka ndodhur. Pra është një kulturë e cila nuk duhet të vazhdojë kështu, duhet të punohet me organet e vendit, me përgjegjësit komunal që të caktojnë vend caktuar për thirrjen e kurbanëve ose për thirrjen e shtazën në përgjithësi, sepse shtaza nuk thirret në rrugë. Aty mund të kaloj fëmiu, aty mund të kalojnë njerëz që janë të ndjeshëm, aty mund të përhapin edhe sëmundje të ndryshme për shkak të nxehtësisë, sidomos kur është koha e nxehtë, pra duhet krijohen kushte. Ajo është kulturë. Duhet të krijojmë kushte për
therrje dinjitoze të kurbanit, se për prerje dinjitoze të kurbanit. A keni pasur ju ndonjë rast që keni komuniku me persona që marrin përsi për ta kryen këtë veprimtari, as keni asnjë lloj lidhje me ta? Jo. Të bëni thirrje ose qoftë organeve kompetente, përfshirë policinë, inspektoratin komunal, që ti mbikëqyrin më shumë të mos kryejnë në fakt, nëse nuk ekziston një bashkëpunim i ndërsjellë me të gjitha institucionet, qoftë ato fetare dhe komunale, atë është e pamundshme se të parandalohet një veprim i tillë. Si institucion fetar, unë nuk jam në hierarkinë e përgjegjësisë çfarë duhet bëhet, por mendoj se kishte me qenë e mundur, normalisht nëse kishte me pas një bashkëpunim mes institucionit fetar dhe organeve komunale që këtë rregullohet në mënyrë më të mirë. Po, zotë Hamiti, po i kthejmë tash pak më herët, përpara se të vini ju në studio, e patëm një lidhje telefonike me Muftiun Ajm Tërnava, e cili tash më ndodhet me gjithë haxhilerët e tjerë në Mekë, dhe ai na njoftoi se në mesin e tyre ndodhet edhe një vajzë 10 vjeçe, është haxhilerja, ta quaj kështu më e re. Si është e rregulluar kjo çështja e moshës, prej çfarë moshe lejohen për gjithë ata që duan të marrin rrugë drejt Mekës? Po fëmija nuk është i obliguar për kryerjen e obligimeve fetare. Nuk është i obliguar as për rritë të tjera fetare, as për haxhin. Njeriu duhet të arrijë moshën madhore për të hyrë në kuadër të obligimeve fetare, por edhe civile dhe njerëzore. Mirë po, është drejtë e çdo kujt që ta merr fëmijën nëse ka kushte ekonomike të mjaftueshme, ka mundësi ekonomike, mund ta merr fëmijën, nuk është ndonjë ndalesë, nuk ka pengesë. Po, prej çfarë moshe mund të jesh i pavarur, ta quaj kështu kushtimisht? Po, mosha madhore, dikush tash po kufizon edhe më të vogël, dikush 16 vjet, po thon dikush 17, dikush 18, por zakonisht prej 18 vjet. Dhe qëllimi kryesor i gjithë kësaj feste, natyrisht dhe fjala më e përmendur gjatë këtyre ditëve, është çështja e solidaritetit. A ka pasur diçka ndonjë organizim Bashkësia Islame e Kosovës në këtë drejtim këtë vit kësaj radhe? Po në kuadër të institucionit Bashkisë Islame ka ekzistuar dhe vazhdon të ekzistojë një organizatë bamirëse quajtur Bereqeti, e cila ka bërë shpërndarjen e disa pakove para fillimit të Bajramit, është fjala gjatë natës së Bajramit, duke ju ofruar familjeve ose atyre të cilat janë më të nevojshëm pako ushqimi, kurse në ditët vijim zakonisht bëhet shpërndarja edhe e mishit të kurbanit, pjesa e cila tepron për familjet varfëra, për institucionet të cilat janë nevojshme e kështu me radhë. Kur jemi të ushqimi, a ka ndonjë ushqim të veçantë i cili duhet domosdoshmërisht që të gatuhet në ditën e Bajramit ose natën e Bajramit? Nuk ka diçka specifikume. Nuk ka specifika, varësisht prej familjes, prej aftësisë kuzhinierës. Të zonjës së shtëpisë. Zonjës së shtëpisë. Nuk ka diçka të kufizuar. Mirë, zoti Hamiti, po ju kërkoj falje vetëm pak minuta, do ta kemi edhe një lidhje tjetër direkte nga Meka. Atje, nëpërmjet telefonit, do të na flas një person i cili ka shkuar për herë të parë që ta kryej këtë ritual, pra njërën prej 5 shtyllave kryesore të Islamit. Është Drem Boshnjaku me cilin do të bisedojmë tani. Zoti Boshnjaku, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë mbrëma dhe urime festën e Kurban Bajramit për ty dhe gjithë besimtarët që ndodhen me ty në Mekë. Falenderës, urime dhe juve në studio, si dhe gjithë pjesëtarët e musliman që jetojnë në Kosovë. Të falenderit shumë. Zoti Boshnjaku, na thoni ju lutem si ka qenë kjo përvoja juaj e parë në mesin e haxhilerëve. Është hera e parë që ju keni vizituar Mekën, na rrëfani pak si ishte si përvojë. Po, është një impresion emocional vështirë i përshtuar me fjalë, i përcjellur me disa rrite fetare të cilat në vete ngërthejnë një historik të civilizimit profetik, duke filluar nga Ademi, pastaj tek Ibrahimi dhe në fund të profetit Muhammed. Ishte një sakrificë, e cila në fund ngërthen me një grumbull vlerash të cilat sjellin kënaqësi të pafund. Zoti Boshnjaku, ju jeni mjek me profesion, jeni neurolog. A ka pas nevojë dikush, thash zotit mos ketë pas, por a keni pas ndonjë kërkesë të tillë që ta ndihmoni dika nga rreth 1000 haxhiler sa kanë shkuar nga Kosova si vjet në Mekë? Stafi mjekësor i përbërë prej 6 mjekëve dhe një teknik ka qenë shërbim të haxhilerëve 24 orë. Kryesisht ka pas ankesa për shkak të sëmundjeve kronike,
po ashtu disa anketa thjeshta si ftohje të zbatim të grupës, të cilat janë menaxhuar në mënyrë të suksesshme, nuk ka pas ndonjë problem të veçantë që vlen të theksohet. Dhe jo kur do të ktheheni në Prishtinë, meqense më duket që mund të ktheheni menjëherë ose të vazhdoni të qëndroni akoma për disa ditë të tjera. Jo, i kemi edhe disa pjesë për të kryer, e kemi edhe tavafin e haxhit, tash do ta kryejmë sot, po ashtu edhe hidhjen e buralesave në 3 vende në Mine. Pastaj do ta kryejmë tavafin në Lamtumirës, do shkojmë pastaj edhe në Medinë, do të qëndrojmë 7 apo 8 ditë, diku ka data 23-24 do të kthehemi për Kosovë. Mirë, zoti Boshnjaku, të faleminderit shumë për këtë eksperiencë që ndave me ne dhe me shikuesit e Klan Kosovës. Faleminderit edhe për juve që më dha këtë mundësi. Faleminderit. Zoti Hamiti, janë rreth 1000 haxhilar që kanë shkuar si vjet në Mekë dhe apo rritet numri, po ka interesim më të madh se sa herave të kaluara, apo bie, apo është konstante kjo shifra? Këto 5-6 vite sa unë kujtoj, këtu është cilë numri, dikon 850, 840, 870, jo me tepër. Po, ndërkohë, kemi parë edhe, në fakt, mund t'jem jo objektive në këtë rast, por e di që ka pas shumë persona cilët kanë agjëruar Ramazanin. Apo shtohet numri i personave që po i ndjekin më shumë këto rritet fetare, që po agjëruan Ramazan, po i bashkohen haxhilarëve në Mekë, kështu me radhë? Po, është një këthim i rinis, një qasje e re e të rinjeve ndaj fesë. Dhe kjo është në rritje faktikisht, për shkak se të kaluarën, dashnë se të reqim një paralele mes të kaluarës dhe të sotshmesh, muj me pa një dallim tek mjetet e informimit të cilat nuk kanë qenë atë kohë prezente, si që është për shembull Facebooku, si që janë websajtet të ndryshme dhe faqet të cilat mbahen nga institucionet të ndryshme rreth vetëdijsimit të njerëzve për rëndësinë që ka feja, dhe kjo i ka mundësu shumë të rinjë që të kenë qasje të drejt për drejt dhe të ndryshojnë qëndrimin e tyre ndaj besimit në Zot dhe t'i afrohen me tepër kulteve fetare. Për dallim nga e kalumja, kjo është ajo një prej arsyeve kryesore, normalisht që njerëzit jo vetëm në Kosovë, por kudo janë duke u kthyer besimit, njerëzit po e kërkojnë besimin, religioni ose besimin e Zot nuk ka vdek, nuk do të vdes, por është shumë e rëndësishme se kush i orienton dhe në çfarë rrugë i orienton, sepse kemi edhe orientimet e shtrembërta të cilat bëhen në emër të fesë. Duhet që institucionet tona të punojnë këtë drejtim, normalisht institucionet fetare në rand të parë që të mos japin mundësi çdo kujt që të merr primatin e fesë duke devijuar ose duke shtrembruar qëllimet apo mësimet fetare për ndonjë ideologji të caktuar, siç ka ndodhur dhe siç ndodh, sepse gjatë historisë feja është keq përdorur. Fatkeqësisht në raste të caktuara, në rrethana të caktuara për qëllime të caktuara. Prandaj është më rëndësi që të rinjët tanë të orientohen në fe, por të orientohen në rrugën e mesme, as radikale, as ekstreme, vija e cila i ofron njerëzit mes vete, që nuk i anatomon ose nuk i kërcënon të tjerët në emër të fesë, por që besimin e kultivon pikërisht për hir të Zotit, për dashurinë që duhet kiroj me vetveten e vet, për familjen e vet, për rrethin e vet, për shoqërinë përgjithësi, që ta ndihmoj vendin, jo ta kërcënoj në emër të fesë. Zotë Hamiti, në fakt ju për këtë temë di që keni diskutuar edhe shumë herë të tjera, keni bërë thirrje gjithashtu që të mos i bashkohen këtyre ideologjive të gabuara paras luftrave në vende të ndryshme në emër të asgjëje, ta quaj kështu kushtimisht, por po e lëm këtë çështje s'po flasim sot, meqense po flasim vetëm për festën dhe duhet ta bëj një farë diferencë, në fakt po i los ta bëni jo, mes Fitr Bajramit dhe Kurban Bajramit. Cili është dallimi mes këtyre dy festave të Bajramit? Po, Fitr Bajrami vjen pas përfundimit të Ramazanit. Pas një përkushtimi një mujor të besimtarëve ndaj Zotit, duke agjëruar se abstenuar nga ushqimi, nga pijet, nga kënaqësitë e pëshorës, të cilat janë të lejuara pas ose para Ramazanit, dhe vije do të Fitr Bajrami. Fitr Bajrami në gjuhën shqipe do të kthejmë në natyrshmëri. Njerëzit kthehen në natyrshmëri pas një kohë që ata ishin në një lloj sistemi të caktuar kohor, duke ju përkushtuar Zotit me të gjitha mundësitë e mundshme. Ndërsa Kurban Bajrami vjen pas
përfundimit të haxhit. Pas largimit të njerëzve nga lugina e Arafatit që ishin të gjithë, si thash në fillim, në mënyrë kolektive të buar, të bashkuar në një vend caktuar, për në Mekë, që kthehen për në Mekë, do dita e 10 e muajit të Dhulhijhe sipas kalendarit lunar. Pra pas një sakrifise pashtu, sepse nuk është lehtë që ndrohet në atë kallabllak, në atë grup masiv të njerëzve. Janë mbi 1 milion. Ma shumë se 1 milion, mund të jenë rreth 2 milion e 500.000 ose 3 milion nga njëherë arrin deri në 3 milion. Si vjet numri duket se është pak më i vogël për shkak se 1.885.000 persona. Zakonisht edhe herë zvoglohet, herë rritet, por si vjet sa kam dëgjuar, besimtarët e Iranit nuk kanë marrë pjesë për shkaqe politike, çfarë të di unë. Pra është një numër pak më i vogël këtë vit se sa vitin e kaluar, se sa vitet e mëhershme. Pra vjen pas luginës së Arafatit, pas kryerjes së haxhit, pas vizitave të vendeve të shenjta që i bëjnë haxhlerët ose pelegrinët. Dhe kjo është dallimi do të qendror mes këtyre dy festave. Përndryshe janë dy festa mashtore, dy festa kryesore për të gjithë besimtarët e besimit islam kudo që janë në botë. A ka ndonjëra më shumë apo më pak rëndësi, apo janë cila është më e rëndësishme? Të dyat janë të rëndësishme. Normalisht njerëzit e quajnë këtë bajram të vogël, edhe pse ky do duhet të ishte bajram i madh për shkak të rëndësisë i ka, për shkak të vështirësive që i ka, sepse me lehtë është agjërohet sa të shkohet në haxh. Ju e dini se merrni për shembull historikun e pelegrinazhit në Mekë dhe në Medinë, njerëzit kanë udhëtuar, unë e mbaj mend njerëz të cilët kanë treguar se prej këtu janë nisë në kamp, me gomar, me deve, kanë udhëtuar me muaj, derisa kanë arritur. Shumë prej tyre edhe nuk janë kthy për shkak të mundësive atër që kanë qenë, ose kushteve të papërshtatshme, kanë vdekur në rrugë. Pra dëshira e madhe për ta vizituar atë vend ka qenë qyshherët, por vështirësitë janë shumë më të mëdha se sa agjerimi i muajit Ramazanit. Prandaj vlera nuk mundesh me thënë se kjo është e madhe, por të dy bajramet janë të Megjithatë këto po e quani bajram i madh, sa lehtë nuk kuptohet që është për pak shkak e të rëndësishme. grumbullimit të njerëzve, për shkak të rëndësisë që ka, sepse ky në fakt është një kongres i madh i të gjithë pjesëtarët besimit islam, të cilët të bohen në vend caktuar, në kohë caktuar. Unë kam pas rastin vetë që të jem pjesë e haxhit dhe aty shet diversitetin e njerëzve, diversitetin lingvistik, racor, të gjitha shtresave njerëzore, të gjitha pjesëve të botës, sepse në fakt kudo që ka musliman në botë marrin pjesë në haxh. Aty keni pasqyrë gati të njerëzimit. Po. Zoti Hamiti, krejt me qenë se jemi në minutat e fundit të këtij edicionit Infomagazinës, krejt për fond po ju pës pak për një shkrim cilën e keni bërë në mars të vitit 2016. Dhe ka pas të bëj me rënje tona të lashta, në fakt, dhe ju keni deklaruar që ne jemi shumë të lashtë në këtë vend, kështu diçka për hir të së vërtetës. Unë nuk arrita ta kuptoj deri në fund. A na thoni shkurtimisht, ju lutem, çka i bie kjo që ne jemi shumë të lashtë kur Jo, unë e kam lidhur atë që si njerëz, do të si shqiptar faktikisht. Si shqiptar kemi një PR të hershme në këto trojë, në këto vende, nuk jemi të sotshëm, pra kemi një gjenezë autoktone edhe duhet ta ruajmë. Unë e kam përdorur çdo herë që neve nuk duhet na ndaj nuk duhet na ndajnë si shqiptar besimet e ndryshme, por duhet na bashkojnë, sepse ne ndajmë një vend, një dhe, një gjuhë, një kulturë, pavarësisht orvatjeve të ndryshme për të ndarë dhe përqarë. Dhe ka pasur tendenca, dhe ka tendenca, që edhe përmes elementit vetar, shqiptarët t'i dobësojnë, t'i përqajnë dhe t'i dobësojnë, dhe pastaj kur shqiptarët ose njerëzit pa marrë parasysh është shrit njëzore, kur përqahen dobësohen dhe kur dobësohen sundohen nga të tjerët. Megjithatë kam përshtypjen që në shentrimin e Nën Terezës që u bë në Vatikan u dëshmua e kundërta, që shqiptarët nuk është se janë të përqarë, aty kemi parë përfaqësues të pothuajse të gjitha feve, shqiptarët Kosovës, cilët kanë qenë
pjesëmarrës në këtë Unë kam ceremoni? folë kundër tendencave, nuk kam thënë që jemi të përqarë, unë kam folë kundër tendencave dhe kundër elementeve cilat, ose pikave të cilat janë mundua, ose mundohen njërë nga jashtë që t'i fusin në mesin tonë shqiptarë. Po ajo normalisht që ka dëshmu dhe dëshmon unitetin tonë dhe bashkëtesën tonë fetare, cila është ngulitur thellë në shekuj. Dhe uroj që edhe në të ardhmen të jetë kështu. Po, mund t'ju lëshoj nga këto pa ju pyetur për një çështje e cila u diskutua jashtëzakonisht shumë këto ditëve të fundit, e që ka të bëjë me kungimin e kryeministrit vendit Isa Mustafën dhe presidentit Hashim Thaqit. Ju thatë se po folim për Bajramin, tash dole prapë Po më qenë na të pruan disa minuta. Për Kurban Bajramin edhe për kungimin, në fakt nuk e di çka është ajo, ose çfarë do me thënie ka ajo, por se kuptoj këtë polemik, pse të bëhet kjo polemik, nuk e kuptoj. Më duket pak absurde, sepse përzgjedhja e vendeve sigurisht nuk është bërë nga këta, por është bërë, as jam për me mbrojt, as për me përzgjedhja e vendeve zakonisht bëhet nga protokolli, dhe nuk e di qëllimin ose tendencën e kësaj polemike mediatike. Në aspektin religios, nuk është se ka ndonjë të lashët se ka ndodhë kjo? Po në aspektin tjetër çfarë ka? Jo, në asnjërin, unë veç po pyes. Atëre, nëse nuk ka ndonjë të lashe... Nuk po besoj që ka të lashe në asnjërin. Na kemi ma shumë probleme të bisedojmë vendin tonë edhe të sqarojmë dhe të thrasem dhe të nxisim njerëzit që të punojnë marrë mirë, që ta ndihmojnë njerëzit që ta zhvillojnë vendin, që ta zhvillojnë ekonominë, edhe të mos merremi me paragjykime ose me etiketime të njerëzve. Sepse ne si popull që jemi popull i vogël dhe e dim dhe e kuptojmë njëri tjetrin në atë formën që e dim çdo njeri se çfarë çka bën dhe me çka merret dhe cilë është aktiviteti i tij. Prandaj po më duket se si shoqëri jemi të marrë shumë me njëri tjetrin, nuk po merremi me interesin e përgjithshëm. Përderisa nuk merremi me interesin e përgjithshëm se kësaj shoqërie ne kemi me stagnu dhe siç po stagnojmë në shumë fusha. Mendoj se edhe jo që mendoj, po besoj shumë që Zoti, sepse atë e thot edhe në librin tonë Shenjtë Kur'an, nuk e ndryshon gjendjen e një populli përderisa njerëzit nuk e ndryshojnë vetveten. Ne duhet ta ndryshojmë vetveten për të mirën tonë, për të mirën e të ardhmes së fëmijëve tonë, për forcimin e vendit, sepse po e shihni edhe vetë, edhe ju jeni një moshe që rrini me të rinjt dhe i shihni se çfarë janë mendimet e të rinjve, cilat janë ëndrat e të rinjve, cilat janë mundësitë e atyre të rinjve të cilët dëshirojnë që të bëjnë diçka, të punojnë diçka, por nuk kanë mundësi, e ne duhet t'i krijojmë mundësi. Çdo i ri gati mendon të ikë nga zhvendit. Pse? Sepse ne nuk kemi punu si duhet. Definitivisht kjo po shihet dhe po preket. Prandaj ne si shoqëri mendoj se duhet merremi me këto çështje, të rëndësishme, madhore për shoqërinë, dhe jo me etiketime ose me edhe çështjet e cilat për mendimin tim janë, nuk e di pse të bëhen shpesh në media bëhen disa çështje shumë minoritare. Po më qenë se po flasim për president dhe për kryeministër zoti Hamiti, unë mendoj që natyrisht që gjithçka intereson opinionit publik dhe portalet, mediat janë të lira që ta bëjnë lajm çdo sjellje të tyre. Po, definitivisht, për shembull, po ti nuk mundesh me thënë për një njerëz që shkon në xhami se është bë për shembull musliman ose u shkon në kishë është bë krishterë. Pikërisht për këtë arsye ju pyeta. Nuk mundesh me thënë ti për shembull për një person kushdo që jetë ai që ka shkuar ta vizitojë xhamin ose ka shkuar të marrë pjesë në një ceremoni të caktuar brenda institucionit fetar, qoftë ai krishter apo musliman, se ai e ka ndryshuar bindjen ose ai ka kalu. Bindja e njeriut është bindje brendshme. Ajo nuk ndryshon letë, rënjët e saj janë të thella. Prandaj, me një shkuarje ose me një ullje në një pjesë saktuar të protokollit, nuk mendoj që njerëzit i ndrojnë edhe bindjet e tyre shpretërore. Kjo ka qenë dilema, kjo ka qenë debati, ju në dhatë një përgjigje, falemderit shumë. Mas mjeti të pyetni ata. Do t'i pyesim edhe ata sa po t'i takon. Falemderit shumë, zoti Hamiti, për gjitha këto informacione që i dhatë për shqiptarës në KlanKosova. Ju falemderit shumë edhe ju shikues të nderuar, kaq kishim për infomagazinën e sotme, ne do takohemi sërish nesër në po të njëjtin internet.